Nëse kompania që ka marrë uzinë e armës deri me datën 15 mars nuk do të nisë nga puna sipas kushteve të kontratës, naftëtarët e Ballqit do të nisin protestat, të cilat do finalizohen në Tiranë. Ky fakt është konfirmuar nga kreu i sindikatave Kol Nikolla gjatë takimit të zhvilluar me një përfaqësi të naftarëve të armës. Nikolla ka kërkuar shtyrjen e detyrimeve të prapambetur për 1200 punonjës të kësaj kompanie. Ai ka vlerësuar qëndrimin e Bashës, kreut të Partisë Demokratike, i cili e quajti një gabim privatizimin e armës nga qeveria. Ndërkohë, nëse kuvendi nuk miraton statusi minatorit nga kjo kategori, së shpejti do të nisë një val protestash për miratimin e statusit. Nikolla ka theksuar se janë rreth 8000 minatorë që presin sot nga politika që të mos varriset më çështja e tyre. Deri me datën 15 është afati i fundit për të filluar punë konform ligjeve të shtetit shqiptar, konform kodit punës, konform kontratës kolektive të nënshkruar me sindikatën Uzina e Ballqit. Në të kundërt, të 1200 punëtorët, siç erdhën përpara një muaji deri në Tiranë në kamp, do të marshojnë në Ballsh, në Fier, në Tiranë, do të refuzojnë deri në mosbindje civile. Me këtë rast, nuk mund rri pa përmend dhe një event politik të ditëve të fundit. Duhet falenderoj kryetarin e opozitës Lul Basha, i cili më në fund e pranoi që privatizimi i armës dhe privatizimi i qezit kanë qenë gabime të dështimit të qeverisës së kaluar. Nikolla ka theksuar se nuk do të ndërpriten protestat deri në miratimin e statusit.